Deputeti i PD-s, Dashnor Sula, i cili u largua nga partia për t'u bashkuar Nisma Shqipëria Bëhet, ka sulmuar dy kolegët e tij Albana Vokshi dhe Flamur Noka. Deputeti demokrat u shpreh se Noka dhe Vokshi janë dy figura të urryera dhe se Partia Demokratike fatkeqësisht ka rënë në dorë të tyre. Kur zoti Basha në mënyrë të njëanshme mori një vendim për largimin e Berishës nga grupi parlamentar, unë dhe kolegët e mi pavarësisht dilemave, jam ndarë për çështje parimore me vendimin e shtator. I kam kërkuar Berishës së Basha nuk do të duhet të ishte në krye të Partisë Demokratike, gjë të cilën Berisha bashkë me bashkëpunëtorët e tij të ngushtë, i famshmi Flamur Noka, e famshme Albana Vokshi, ku sot fatkeqësisht Partia Demokratike ka rënë në dorë të këtyre figurave, që nuk mund të them të urryera për demokratët, por jo të pëlqyeshme nga demokratët dhe të urryera nga demokratët shqiptar. Besoj se në demokraci vota është e para, isha totalisht vot për një sistem zgjedhor me lista të hapura, pavarësisht se nuk jam në Partin Demokratike dhe u largova për